Drejtuesja politike e Partisë Socialiste në Qaku Shkodër, njëkohësisht ministre e Shtetit për Marrëdhënie me Parlamentin, Elisa Spiropali ka deklaruar se në Shqipëri nuk ka asnjë diskutim për zgjedhjet e parakoshme. Spiropali theksoi se deri më sot jemi me një mandat të plot dhe në një mandat për të realizuar premtimet tona si qeveri dhe këtë do bëjmë. Nuk ka asnjë diskutim për zgjedhjet e parakoshme, kur të ketë ju do jeni të informuar, po deri më sot jo, ne jemi në një mandat të plot dhe në një mandat për të realizuar premtimet tona si qeveri dhe këtë do bëjmë. E pyetur për situatën e krijuar në kuvendi, Spiropali tha se kjo situatë nuk u pëlqen jo vetëm atyre, por as opinionit publik dhe qytetarëve të këtij vendi që në kuvend e shohin zjarr. Për Spiropalin, deputetët e PD-s duhet të gjejnë një pikë që i bashkon. Pa diskutim që as na pëlqen, jo vetëm ne, po besoj opinionit të gjerë publik edhe qytetarëve të këtij vendi nuk u pëlqen që në kuvendin e tyre të shohin zjarr, shohin flak, të dëgjojnë bilbila, aty duan të dëgjojnë zërin e deputetëve të zgjedhur. Duan të dëgjojnë mendimet, qoftë edhe kritike për projekt ligjet, apo të tjera, dhe ne urojmë shumë që çështjet që i pengojnë deputetët e Partisë Demokratike, dhe këtu nuk po i ndaj në të kujt e si, por po them që të gjitha ta bashkë duhet i kthehen besoj rrugës së arsyes, duhet të gjejnë një pikë që i bashkon, të bëjnë spari bashkimin mes tyre, sa i takon strategjive që do zgjedhin si në kuvend ashtu dhe strategjive elektorale, dhe nuk mund tjetë kuvendi zgjidhja për strategjit e tyre radikale. Ata kanë gjithë drejtën e tyre të protestojnë, ata kanë drejtën të shkojnë në rrugë pa krye, të protestojnë aty çdo ditë, por kjo nuk është rruga e kuvendit Shqipërisë. Kuvendi Shqipërisë është për të bërë të tjera punë. Dhe të gjitha opozitat kanë provuar që të radikalizohen, kanë provuar që edhe të djegin mandatet, edhe të braktisin kuvendin, e kemi bërë dhe ne, kemi braktisur për 6 muaj kur ishim në opozitë, dhe ajo rrugë nuk ka çojë askund. Besoj që partitë politike kanë fituar tashmë një pjekuri për të kuptuar se rruga e vetme është rruga institucionale dhe rruga e krijimit besimit. Spiropali është e bindur se reforma zgjedhore nuk rrezikon të dështojë. Sigurisht që nuk rrezikon të dështojë, se përtej komisionit bipartiak që ne sigurisht po shpresojmë që të funksionojë, ne kemi rekomandimet e Odirit, të cilat janë urrëfyes, nuk janë vetëm ndryshime ligjore, janë edhe çështje të tjera institucionale, të cilat duhen adresuar dhe jam e bindur që ne do mundet t'i adresojmë përpara zgjedhjeve të ardhshme, kurdo ato të jenë. Pa tjetër ndryshime, ka ndryshime ligjore që mund të duan 84 vota, në qoftë se do ka ndërhyrje në kod, ka çështje të tjera të cilat mund të adresohen në mënyra të tjera, por prandaj ne e kemi ngritur këtë komision në mënyrë që të vim aty dhe të bëjmë propozime përmbajtësore. Ne nuk e kemi ngritur komisionin e reformës zgjedhore që të diskutojmë për karrikën e njërit apo të tjetrit. Deklaratë e ministrit Spiropali i bëri pas një mbledhje në asamblenë e PS Shkodër, ku ishin të pranishëm drejtues dhe përfaqësues të strukturave socialiste.